përcaktimi I gjenisë. Kësa I thojnë përcaktimi I gjenisë. Po këtë tërme tash, latine, angleze, italiane, këta dihone, e këta shqiptarët e tojnë e ka njësë mësut dhe fjallë të huja edhe I kanë bërë Shqipe. Po se për shambull qau, burë shtatë dhe të qau, qësh qau, qëka është qau ajo. Së për thunë selam aleikum një për qau, jela mirë ki po mirë kam dhe. Me thonë selam aleikum, kur të bërë telefonin, thotë po nuk është Shqip kja, po vëllaj se qau është Shqip është. Ja po Shqip është qau. Nuk kanë regull kjo punë. Ta në gjionë Shqipe, thënë ty në barbarizma, fjallët e cilat futën, me apo pa dashje, dhe bëhen pjesë fjallore gjionë Shqipe. Dhe kalon një kohë pas taj, kalon një dekadë, 2-3 ose gjithë shekulli, dikur të bëhet gjuha jote, 20-30-40% me fjallë të huja. Për shumë në Liban, me qësë zotë në Liban, unë Liban nuk kam qenë, se ato është kaos edhe së në ka njëfë Libani ende, por kërë në dëgjejtë të fuj Libanës, Ati është do të 34 në fjallë, për frangjësht nuk bëhet. Që kanë qenë të kupuar, vetëm. Edhe, po, ka që koloni. Dhe tash ju ka bo pjesë e madhe, fjallore tyne, franceze. Fjallë franceze. E njëjta gja është në Marak e në Algjer. E njëjta gja. Ati mësë më ditë frangjështën bësh të lashe. Se që se dera bëjshë s'ka problem. Pse i qështë kuhë dekada pas dekade, njerëzit me qëllim pa qëllim edhe o prezigjuha të këni. Thuj njërit ose thuj selam aleikum, së shpërje fetare, ose thuj miro pafshim, gjuhën ta me Shqipe. Tani, kjo quhet përcaktimi I gjenisë. Përcaktimi I gjenisë në parem, ne dim se është qështje Zotit, sepse Allah ka thonë kora, mjekë rrënë, thëtë 100%, nuk ka 100%, kur gjuhë? Që 100% nuk ka kur gjuhë. 100% për tërmën I të kanë Allahot. 100% I të kanë Allahot. Ska tek njerëzit 100%. Nuk ka. Ti ma lënë bukën qëtu, ma lënë ujnë qëtu, një mund, e qëtu. Thëmë, qëta Shqipi, është akur e misionin? A jemi sigur 100%? A qëtu këmë që bukën qëtu këmë përshamë dhe se ujnë ose? A jemi sigur 100%? Po jëmërje. 100% janë të kaluarat. Që ka ndodhë. Krej që është ardhme, qofte më është një sekunde, tuti që që është ardhme, nuk ka 100%. 100% është zotë, jo të njësit. Po ata që nuk e besim punë e kaderët, dhe në anë tjetër dojnë përfitue psikologjinë e njerëzve, me të binë ty që onë jam edhe pikë, si në aparacen 100%. Shqa, të mësim rajmë mua. Nuk ka aparacen botë 100% sigurët. Se asë gjanë s'ka të sigurët 100% ardhme. Andaj, mësë më thuj 100%, por thuj, po, gjasat absolute, 90%, 90%, nuk ka ndodhë, ndodhë 100 raste, ndodhë 1000 raste, mja hush një herë. Ha, ta shëra për toke pak. Ta shëra për toke. Për ndryshe, lehet e 100%. Allahu është ajtë cili jabë gjenin, ajtë cili kërjan. Sëpse Allahu ka thonë, jehebu li me jeshau, i na thënë, wa jehebu li me jesha u dhukura, au ju zau vijgjëm dhukranën, wa inatha, wa i gjallu me jesha u aqima. Allahu I falë ku I dënë djem, ku I dënë vajzë, nërë ka thonë, ku I dënë vajzë, ku I dënë djem. Aj. Ku I dënë I falë, djem dhe vajzë dhe kanë dënë e lenë steril. Për saktimi gjenis, nuk mundet me dalë jashtë akaderit zotë. Sikur se fëkëndimi artificial. Fëkëndimi artificial, qka është? Oshtë vetëm fëkëndim artificial, po nuk dalë jashtë ligjeve të Zotit. Ose, është një haptutje, krijimi I fëmijës të mbrojë në provet. Duket ka qenë, kam qenë I ri, duket vitet e 90-ta, ose 80-ta, 90-ta, s'po di, fëmija I pari kryon në provet. O kanë bëjë ma dhe në botë. Këta materialista që një shkinca ka rritë me kryo e prala të vëdallë. Vëtë I kokër grune se në kryen bre. Një kokër grune, një kokër grune. Allahu I madhruar e sfidan, hadith kudësi. Nësë hadith kudësi, ka thonë pejgamberi sëllë, ka thonë Allahu Zogjel, le të kryojnë në ropë të mi nëse kanë mëndësi një dhëbabë, një mizë. Le të kryojnë një grimë, një thërmi. Në transmitim tjetër të kryojnë një kokër shaire, kokër e ilbit. Po kokër gruni, kokër rejtë, dhe ta kryojnë.
Le ta krijoj. Po ja, ma, po ko shkrijan, bre? Krijus është Allahu. Ti po krijan. Ti po krijan fëmijën. Po ti një kokë gruni se ngjande me krijuve. Po kam me dek gjinja uni për çe krijan ti. Për çe krijan ti një kokë gruni, po sa zot e kemi dek ti dhe on, çka ka njerëz këtë dynjë ka me dek uni. Po ja, mos bëj gora, mos bëj gora. Mos e njerëzit nuk janë çash naiva. Nat ka zaman nat ko. Kon bo mam te ta ateistat. Ateistat, materialistat, që shkinca ka rrit krijan fëmi, o po dalë e zotit. Injarant, naiv. Shkinca po të krijan fëmi. Kur dul pas taj, o sharue, krej që kanë bo, vend borkit, ma nëse kanë marë për vetën, që qeli zajt sa, që qeli zajt. Me vend që me qenë një pull atë, një pull e për katone, që që pull atë nëherë, që kënë në shkëm e djali jam, që ti ima pa gjinohë, që ti një pull klëq, se nashta me bereqet, fëmi i vagel, mi qitë pull atë klëq. Tamam, tash ven pulles, e mori fara parate, edhe ven 23 vove, se pulla nuk mënit ma shumë, se s'ka hapsir, ja bën 3.000 vove. 30.000 ndoshta në inkubator të madhë. Kriun, zëj këta kriun shkenca? Zëj krijeja? Re, mare, mos bëj gare. Edhe të gjenia, nuk njeri sot zgëdhë gjeni, por njeri me me që ka dhanë zoti, me aftësi që ka dhanë zoti, arrin me kuptu që shkën deri tek gjenia. Je fare, burët je fare, mashkullit, femrës e janë, ndeje, këndeje, nga ana shkencër arrinë në kuptu, në përmet formulave kimike, kështu dhe kështu dhe kështu dhe kështu, edhe delë qike qështu. Ta shëtu që bëhen në mënyrët naturale, vetë vetiju, që fekundohen dhe vjen deri tek fekundimi mes dy ujnave, e pas taj me emre në Allah, shko për kam sëllëse, me emre në Allah, hot, me emre në Allah, nëse i prinë ujtë e femrës, delë djallë, vajzë, Po nëse i prin ujtë të djallit, u burrit, del djallë. Me emrin e Allahot. E ka thëjtë cik me emrin e Allahot. Pes zatë, se edhe kështu e zatëm. Pra, nëse e bojnë me ujtë gruzët burrit, lejohet. Lejohet. Ne nuk e kemë gjëna fetarisht. Sepse ne bindjen të nuk kemë ka në rojmë, ja. Ja, mërë, si më kanë rëjmë bindjena. Si më kanë rëjmë në bindjena, i manin tonë atë, kemë e dim që Zotë përcaktan gjeni. Allahu kryon, Allahu japë shpirtin. Me emrin Allahu. Po.